Shiko, nëse ka qeverisje të keqe, pa dyshim që ka. Nëse ka paaftësi qeverisje, pa dyshim që ka. Po nëse ka klientel më të madhe që ka mu majt man historinë e tretë Kosovës, se sa me lëvizjen vendosje nuk ka me pas. Klientel? Po klientel. Qysh? Nuk ka eksponent ish PDK. Aty këtu edhe në një ish LDK që s'është sot në pozita vendimarrëse në lëvizjen vendosje. Do me thonë. Aja ka të rëgojt gjenerozi, ka marrë një ashtë nuk o gjenerozi, ka dhe diçka tjetër. Ka dhe emrat përveqem. Që unë s'kësha dasht me folë nësë ata së kënë. Ka dhe emrat përveqem që janë linqu në një pozit të caktum. Ose kur ka arë në një votim të një pozit të caktum, ndërsa sot është deputet, ose është antar bordi, ose është në një pozit kryeshef ekzekutive në lëvizjen vetëvendosi, në pushtetin e tyre. Nëse flasim për klientele absolute, këta kanë mu majtë manë histori. Po në regull, po, na jep t'i full, mas legitimitetit shtaja popull. Nëse legitimiteti kesh përdorë, se populli i ka ka besu u që populli, po mërë ka me pas ndryshime që shja, se e dham propozimin për heqen e të veshes të akcizës për naftën. Qka jemi të përjetu lëkurën tonë edhe na dhe qytetari, edhe gjithë njerëzit që s'ka mundësi me